joacă-i cu glorie tăsă, ce rost rupe. Ești fiil din isă ne pafunții, îndiei, se iei, dar nu tot ești ei bucur, nu se nu tot chiște nieră să-i tăi. Një busfeshje të përgjakur, e shohim edhe njëherë më madhë, dëshmojmë se një botë e vdekur, zgjohet vetëm nga një zemër e gjallë. Ka, zoqë, që dhërimët e bukës në sofrat e njerëzve i lakmojnë, por sa do që ti joshësh, ata prapë të afrohen, ngurojnë, durojnë se lirim për ushim nuk e ndrojnë. Po njerëzit, njerëzit a mund të kenë liri më shumë se sa e meritojnë. Nga minaret e larta e zani i thret zemrat, po në qarshin e vjetër kanë betur veçemrat, të kanë pritur në sretë e pitë pazarit dhe në vrigjët e vardarit. Jam lutur me përvujtni për ty të ermri gjamiz burmali, se të ura prej guri me në gjyra tona një tjetër pamje për piktorohet, se ajo që dhe e dham qytetit sot nga qytetit po harohet. Eja pra dhe më gjej në zemër të vilajetit, kur rëzonin pusheshit në parve, më bëjë që mos harroj se lavdrimi të vdekurit është turpi të gjallëve. A ke fuqi të dorkasësh në derën time, e të mi kthesh pranverat që u thanë në lotin tim? A ka forë zora jote të ma fshi këtë lotë, se dua të qesh sot? Është test dhe njerëzit gjurmojnë në përshirje e pazar, a se meriton busfeshjen tënde dikush që për ty ka qarë. Dashuria nuk buron nga media, prandaj s'mjafton të mëndosh veç për mua, në shkup veç vrimjeve të mija janë edhe gëzimet të tua. Po në dyrë të vjetra u shkrua një emër i ri, e emri të fshy sepse mungoj e ti. Dikush tha që kjo derë, sa do që të është e vjetër, as një herë më parë nuk pas ka pasur e mërë tjetër. Kleshtë e urtë e shërshisë, e tha një fjallë, një fjallë, një vilajetë. Renas që thuhet vesh një herë, renë ka me mbetë. Po po u tha një shfinë herë, dikush dhe të besoj për vërtetë. Na ta ti kam bulluar që nëve që i bare ditën. Jo, s'ka nevoj të mëlko shërsiren, mjafton që ti të ndezë shdritën, po atë kam betur një pikë më shirë, që t'ma thuash një fjallë të mirë. Fol një herë, fol, dhe ma në gjatë zemrën dhe fjallën e tjetarve, fol edhe ma në gjatë zemrën dhe dhe qunë e utët të pale. Luani, vesh me gjahun e vetë vetën e ushen, ndërsa dhejlë pra, dina krisht, gjahun e tjetët e rëmben. E nëse nuk je Luan, a duhet të bësh dhejlë për, e që t'jesht ti i lumëtur, a duhet të vruaj unë pa tjetër? A duhet të vështi shovejnë të tona, nga kalaja e vjetër, e madhën e takimi të akthejnës me shkrojnë të shkrua në vjetër? Kur dalë këtë dhembjeve, vinë për pjasën në zemër, ne prapë marim forës i të thrasim në emër, se krija! Busheshja jote për gjakur, e piktoron gjithësi, në murët e burqëve shkruan mendimet më të mëdha për lirin. E kur krojët e tokës, se shuajnë darinje në shpitit e eshëm, a i dahet nga trupi për të shurë nga që në qumësi të përjetër, erat të mëshirës i nore, prynë në zemra që dëshmojnë, se ata që ditë në vdesin,
dit og nummer til et år. E sono i punti di dito, trenga minaria e l'art. Folk guides nga helmi, që të hodhën në mjalt. Folk se i kuedhë një dit e kësa jetë, e ku do që të shkosh, trupin duhet të marrë me vete. Folk se bima e budalallëk nuk do të rritej, nëse në ngas një imeshu nuk do të baditej. Fot se një dit e lumnume vjen mas të his, e lumej do të akohë në ditën e fundit të përjecis, rrugës me guna mas vitetin dhe i qamis, e trektarët i mbirën dyje të shanë e qashis, dhe zemra ime së nuk mbirët do të mas një dry, ajo rje hapur dhe në shkup të plet ty. Dëshuria flet me çdo gjuhë, po gjuha më e madhe saj është heshtja. Atë që nuk mund ta thon dot fjalët, e thot vetëm buzëqeshja. E kur buzëqeshja përçakën në ftyrën njerëzve të gjallë, atëhere me çfarë mund të thohet ajo që thuhet dot me fjalë? Për balë kujtimit të dëshmorëve, zbehëm poezitë dhe fjallët, se ata e ruajtën amanetin, që së mbajtën dot, as qetë, as toka dhe as malët. Ata këthejnë të busheshur të kaji, që s'ka fillim e mbarim, është koha të gjithë të heshtim, kur më shumë se zë fjallë po temri, se kriah, se kriah. Zekriah. Falim derit.